Unë jam Flamur Shale nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Shtrasë 19 në Lucen dhe japim sim online në matematikë. Në kem ditën e martë 13 korrik 2021 dhe jem të detyra 8A. Në kem një vendë dhe në atë vendë kem dhe thëtë votime dhe përdojmë i analizu rezultatet. Në kem 36.326 votues, femre moshku votues, ndërsa dhe thot pjesëmarrja në votime është 41%. Pjesë në tajnë nëme po, pjesë marja me dyre qenka dhe dhe thëtë në këtu pjesë marja është 41%. Me fota dhe një notitë nga leksioni kaluar dhe thëtë 41%. Nëse 100 persona kanë drejt të votojnë, vetëm 41 kanë marrë pjesë. Dhe këtu i kem, për kandidatin, do të thotë këtu i kem disa kandidata, i kem kandidatin një, për kandidatin një, për shembull, do i kem disa udhëheqës, do të thotë kem udhëheqësin një, U1, është këtu kanë votu 17.073 persona për këtë udhëheqës. Ne kanë thonë, ne kemë besim të udhëheqëja jote, apo do kemë besim, pastaj U2 është 9.445, pastaj U3, është 5.449, U4 2906, U4 2906, dhe U5, jo, nuk është U5, por U5 është dhe të pavlefshme. 1453 janë të pavlefshme. 1453. Këtu janë, kjo është do të thotë rezultati. Dhe tani është pyetja. Sa përqind të sa përqind kanë shku për kandidatin U2, udhëheqësin e dytë, apo udhëheqësin e dytë? Nëse matëm të thëtë votat e asaj të cilët i ka marrë ai person, krahasim me të gjithat votat e vlefshme, vetëm votat e vlefshme, dhe thëtë probabiliteti, apo, po, probabiliteti është kë, dhe thëtë numrat e suksesit, këtë rast votim për U2, pjestuar për dhe të totali i të gjitha të gjitha votat e vlefshme. Dhe këtu i kemë U2 U2 pjestu për të gjitha votet e vlefshme janë U1 plus U2 plus U3 plus U4 plus U5. Të pa vlefshme nuk e një. Sepse dhe të votus kanë shku 36.326, ndërsa prej këtyne 1453 kanë gabu në mënyrën e
votimit, ja, aty të pavlefshme. Do të këtu kemë dy mundësi të i kalkulojmë këto. Njëra është kjo, ky rrugtim, tjetër është 17.000 dhe 9.000 janë 25.000, 30.000, 36.000, po, mirë është kjo. A do të të ndy rrugë. Njëra është kjo, i kalkulojmë këto 9.445 pjestu për 17.073 votus për u për udhëheqësin e plus 9.445 do thot, edhe këtu të vlefshme për udhëheqësin 2 plus 5.445 jo 49 për udhëheqësin 3 plus 2.906 për udhëheqësin 4 plus 1.453 për udhëheqësin 5. Dhe kjo është 9.445 pjestuar për, do të këtu vlera poshtë. Në kemë të 17.073 plus 9.445 plus 5.449 plus 2.906 plus jo, 1.453 nuk jem drejt me një. Une, 2, 3, 4, janë vetëm 4 grupë, 4 për odhecë. 4, këtu. Të plus 2.906, këtu të pavlefshme nuk po e një. Dhe këtë do të të votus të vlefshme të janë 34.873. Tjetra mënyrë si dalim të kjo vlerë është e marë numërën e të gjithë votuesve, 9.445, dhe këtu do të e marë të gjithë votues 36.000. Ju të regoj pastaj si i dalim aty. Do të e kalkulujem të një, 9.445, pjestuar për 34.873. Kjo është barazi 0.2708. 39905. Apo, ha, do të të. Pra fërsisht, 27.08%, no, sepse 3-shi është nër 5, no, do të të, pastaj 8-shi bjen, no, këthejmë poshë në 8, apo mund të shuim dhe 27.1%, pra fërsisht. No, kjo është rezultati. Njërë alternative, apo njërë më shpejt, a, ke mujtë me shku dhe në këtë formë, dhe thotë me thonë, këto probabiliteti, që u dhejtë si 2 është votu, apo përqindja votave për u dhejtë si 2 nga të gjitha votat e vlefshme, është kjo, numëri suksesit, në këtë rast votimi, votim për u 2, pjestu për, të gjitha të vlefshmet, të gjitha votat e vlefshme, nërsa kjo këtu, të gjitha votat e vlefshme, është qka është kjo? Kjo është barazi me të gjitha votat minus të pavlefshmet, në numri i pavlefshmet. Pavlefshme. Në dhe të kjo është shaja për numri, count. Këtë rast të shkrujmë këtu 9.445 pjestuar për 36.326 minus 1.453 dhe kjo është 36.326 minus 1.453 dhe kjo është 34.873 dhe thëtë 9.445 pjestu për 34.873, rezultën dhe të ta në të njëtën vlirë, e kemë këtu, dhe të jemi e, po këthejmë të kjo hapi këtu. Mirë.